Ka këto 10 vjet të fundit që është evidentuar figura e shefit. Është ndarë nga figura e pronarit. Unë jam shef dhe pronar bashk. I kam të dyja, fati im. Sepse pronari dhe shefi nuk shkojnë. Pronari thotë: "Hajde këtu, dëgjoj çfarë thotë ky dhe bëje." Vish ti ke mund të kërkosh një gjë që nuk bëhet, nuk bëhet, zonjë. Kjo duhet bëhet, unë jam mbreti. Ku je mbreti ti? Ti kjo zona jo këtu. Jam mbreti unë. Metafora e shijes ose gjëja që e bën identitetin gjithë shqiptarët bashkë në gastronomi është një. Ne kemi byrekun. Kam investuar shumë kohë dhe thuaj se e them edhe me të qeshur të mikeshat e mia që jam gati të bëj një doktoraturë në njohjen elementeve të enëve të kuzhinës. Shumë kam zbuluar së fundmi, kjo nuk është se ka ndodhur tani, po unë e kam zbuluar së fundmi, që tefloni është një material shumë problematik. As për enët e kuzhinës. Dhe duket sikur enët më të sigurta ngelet inoksi, giza dhe qeramika. Jeni të zotë që tani si gjyshit tuaj? Tani si gjyshit.